Një 47 vjeçaru plagos në një aksident rrugor në aksin Lezhë-Shkodër mëngjesin e kësaj të martën. Ai ishte duke lëvizur me një motor në afërsi të kryqëzimit të Shëngjinit kur u përplas nga një makinë. Si pasojë e goditjes, 47 vjeçari mori plagë të shumta në trup. Ai u dërguar me urgjencë drejt spitalit ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë policia shoqëroi drejtuesin e makinës.